Vazhdojmë shikues të ndëruar tutje me bisedën e parë për edicionin e sotëm të programit të mëngjesit. A ka më mirë se me prezentu Perla, fola pak më herët për realizimin e disa ëndrave. Tashmë do të flas për koleksionin më të ri të Merita Harxhi Kocit, dizajnere e cila ka nxjerrë në pa fotosesionin e saj të rrethës me fustanë të bardhë që i ka quajtur këtë koleksion Perla. Me Meritën do ndajmë disa momente bashk. Mirëmëngjesi Merita, mirë se erdhe në studion tonë. Mirësi gjeta, mirëmëngjes. Në bazë të atyre fotografive të cilat pata mundësi me i pa, shumë mirë, nuk kishë me pas emën ma adekuat për këtë koleksion se sa Perla, sepse vërtet gjitha ato krimet e tua dhe po kreacionet e këtyre fustanave vërtet janë Perla. Merita, vërehet një përkushtim të jeti madhë në realizimin e tyre. Më flet pak për punën që ke bërë. Ka shku një ko shumë e gjatë, dhe më thonë kemi fillu qyshë në 2016, një tre mujë, dhe më thonë, rejt, tetori që ashtu, pa ka qenë vështirë me matë kohën se puna e dorës nuk më varet prej kohës, kështu që ma ka shku një kohë ma e gjatë se që e kemi mendu, më thonë njën të realizu me përkrit pundore, njën aplikacionet prejme, të ngjitur nëse cila, përshamu kjo pjesa e poshme, kjo bas ka qenë pas një lule, më thonë, kri këtu lule, njën prej pri materialit, njën gjit, njën kep, e kjo është ma e thjesht, do më thonë, përkrit të fustanave, po punimeve, kjo ka pas shumë pak pundore, do më thonë, këto trigerat në altë jonë bo me perla në qëndisme dhe edhe kjo është kritë komplet pjesa e në altë me punume me dorë edhe këto lullet, po edhe këto lullet që i vinë në mes. E kjo, kjo fustan është komplet i qëndisë në dorë me perla. Ka shku shumë ku e gjatë, nuk e kemi matë sa se kuna i delke kote të lirë, ashtë edhe i merke i qëndiske. Edhe kjo është kritë pundore, dhe me thonë, është materiali taftet, aplikacionet jonë të premet, kepë me ndorë, pjesa e nëllët, me mesit e poshta, kritë jonë me të qëndisu në ndorë. Kjo është aje me perla që është e punume. Dhe me thonë, kjo materiali është brokat me lullën vete, edhe në formë të lulleve, jonë qepë perlat, jonë qëndisë. Vërtet, shumë të bukra, të komplimentojmë për punën edhe gjitha ju vajzat të cilat të ndroni vetën fustan të bardhë, më sërshoni rastin edhe dini ku me u drejtu, me që nuk kam rastis në të tila, në të tila velo, në të tila punime, si që pata rastin me i pa këto fotografi që ju keni nëzirë, Merita. E thatë që është kohë gjatë që keni punu, mirë po i kje dhe bashkëpunëtorët e tu, cilët më dështë da të kanë ndihmuar dhe po i përmenë. Ty më falënderu shumë, se po ndimin atëve dhe me dhonë, që e ka ndonë maksimumi prej vetit, sërizisht nuk ishë mujtë mu realizu kjo fotoshoot, se po thamë shumë kemi punu për që të fotoshoot, kërështë ju falënderu atëve. Jo që kemi punu vetë me orare gjata, po ka ndonë që kemi marrë dhe në përshpia të punu ashtu deri vonë. Diçka, po. Drego pak për materialet. Sfar materialet është jonë këto dhe... Materialit jë mundu mi përzgjim e një shie shumë të holë, se e kom di që kritë këto materiale, jë materialit e 2017-2018, që e ka qenë dërsa edhe disa kanë dalë këto materialit e reja, jënë kom silë normal kritë për jashtit, po se cili material që e kom re, a i se cili o prej. Me thonë, kritë materiali o prej edhe jënë bo këto fustana. A jënë kombinu? Materialet prej materialet? Jo, ka shumë kombinime, dhe me thonë prej disa materialeve që e kemi bo nivellë. Kështu që jemi mundu mja arritë. Po, vazhdimisht jo në trend me kohën, edhe dizajni si dizajn. Po, normal që na i përcjelim trendet edhe mandit, kërë frimzosht i e tonë konën në atë konën e trendit. Përshamu dhe qovë se e bënën ndë një koleksion të viteve 50-ta ose 60-ta, ti nërmë kërë e realizën ato, normal që e s'jel me trendet të reja ose me një detaj. A është këtë frimzem, është punë artistike që të vjenë prej këtuj. Dhe kërë ti nuk e din qysh, po është aje via vetë që ty të qënë gjatë realizimit, gjatë stilit tonë që e kije dhe ma ndë i realizohet. Okej, e qka të ka frimzu për që to velos? Nështë ta ke pas një segment për cilë tje, je kape dhe ke fillu me mendu se duhet me buni, në pun të tjetë? Jo, këtë
Koleksion e kom bo për shkak klienteve, se kom shumë kliente që bojnë me porosi, edhe unë e fillimisht e kom pas një numër shumë të vogël të fustanave të bardhën në ateli. Edhe ma ndi ka fillu kërkesa shumë e ma e madhe dhe të në kom pëse s'pe banë një fashion show, ose, pëse, edhe pëse herën e kalume kërë kom bo performasën ka qenë, po kanë qenë 60 veshje e ma pak kjo mbrej. Edhe kom pa të arsyshme që për shkak klienteve ja vlenë me bo edhe po thamë, perlat ja adhuroj, edhe si aksesorun i përdori shumë, një është diqysh e veçantë për mu, edhe kalon e ulqinit, ulqinin e kam shumë për qep, se atje ndësha pse i kemi shpin, ku pas qep dhe më ka do kë, kretë që kjo fotoshoot është me fustanat borë, shumë a bukur më realizu, se të kisha shku me ndë një koleksion fustanave okay. Të ndryshëm. Thesë shumë pak e punu fustanat borë, të rime të shumë? Fillimisht, para disa vjetëve, kom pas shumë pak, kom bo shumë e porosi, po tash jo, në atelet ka një numër të madhë të përgjedhjes, po bon edhe me porosi, se dikush ka qef fillimisht të mju bo fustani për të ropë, për qefit, vetë, kushtu që do me thonë janë dy opcionet. Tash klientit e tua janë të knaqën a besoj me këtë, po sa fustana i kësi jelë? Në këtë fotoshoot janë 10 veshje, për shkak edhe se ka qenë veç një ditë, do me thonë 10 veshje, të kishim pas veshje, ma shumë kishë qenë pa mundën për me realizu që atë ditë se i shkoha djelit, ma dhe kritë ekipi që kemi qenë, sa e kanë dhonë maksimumin prej vetit, brimi, ajo, në gjithë shka të hupë ke ko, edhe, dhe me thonë, kemi shku me 10 veshje për me mujtë me realizu që të fotosesion, edhe, që ashtu e kom paramendu kritë fillimisht. Okej, a me ndonë të ashtë që kemi pas kërkesa prej klienteve, a mund është me hy pra punës? Në realizu, qoftë në gjajshme? Po, normal, normal, kur bëhet për porosi, kur bëhet për klienti, normal që për se cilën i jepim shumë, ashtu, me dëshire punojmë se cilën vill. Këtu kom shku edhe me grem shumë natural, dhe pse villat kanë qenë shumë glamuroz, po unë kom qefë, më pengon pa kur kritnuset, po duke një saj, me shumë shtresa, edhe grimin studio e ma e ka bo, bashkë ka realizu ashtu që kom lipone, me qenë soma naturale, që femnes mësë mi hu prej grimit, aje bukuria që ka. Fotot i ka bo shenoli, edhe me dhuratën kom qenë shumë e knashme, se kjo e ka thonë adit maksimumi, se në fond vishë bo shumë ftaft, edhe kjo bashkë ka rezistu ashtu. Shumë bukur, Merita. Po tash pas kësoj, pak pa uzë, edhe me siguri se e kemë plan ndo një koleksion tjetër. Qka presin ato klientit të tua, ato që përqenë punën tone dhe që s'kanë pratë bukur që keme s'ilë për to? Kom shumë plane, do me thonë, na nuk ndalje mi korë, në basë saj me njëherëve që kemi fillu me planin tjetër, po hala nuk e kom përgjellë në qëfar forme du me shprej. Dhe kështu që shpresoj ka më kry shumë shpejt se veqo jena në proces punës, po ala nuk e kom e ndosë as vendin, as formën e shprejës, kështu që e kom ljohën pak pa uzë, në basaj momentin kër të vjen kret me përfundu, ma ndë e vendosin që farë mënyre du me shprej atë koleksion që veqo më të e bo. Okej, Merita, faleminderit shumë për kohën që këndoa sot për neve, për shikuesit tonë, na freskove me këtë mëngjes, me këto perla që ke sjellë përmes kreacioneve tua, më thjesht shumë bukura. Edhe njëherë thash ju që s'keni pas ëndër fustan borë, valla keni me pas ëndër tash të mëngjesë. Shumë bukur po dokën, edhe çamë ton tjetër suksese shumë projekte të ardhshme edhe shihemi. Faleminderit, faleminderit shumë për juve.